Liza, ma kur mos ma ashtu, mos ashtu bela, shiko. Shokit e ki. Mos ashtu bela, shiko, kur ma mos ashtu. Me bo. Punoj aty në Tankstelle, unë punoj aty, jam kom jashtë për me pi një cigare, ata janë njerëz. Ja, ja, no, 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 scusa, scusa, nuk bën me nejt me meshkuj me pi cigare, absolutely, stop it, rëpsisht e me nume. A e don ti, a e don, yes, ti e don Rasimin, edhe dush me qenë me Rasimin, jeni bashkë, nuk ka ashtu, nuk ka ashtu, ej. Liza, ma kur mos ma ashtu, mos ashtu bela, shiko. Shokit e ki. Mos ashtu bela, shiko, kur ma mos ashtu. Me bo. Mëngjesi dhe ju përshëndetje të tonë nga zemra. O vlla, vllon e smut pa shojnë, me paragjykojnë, me bojnë që kuj me akonta fake-a, që s'bojnë, a janë këta asë janë, nuk i vish po më qitë mu për kontrole, si t'ju bje fama, vitera si bodolla, edhe ky shkreti pe mëzia të veta, o burr, o ma kanë mërzit jetën bre, o vallahi ma kanë mërzit jetën, se ku një bubrec nuk e shkeli shkreti. Po me po zemrën e mirë, tën jetën po i që, tën kur ditën tonë s'me pa i shke. A merrni vesh ju, o budoll. Paragjykohen gratë e shkreta, paragjykohen burrat, paragjykohen pej vet vet, pej njerëzit vet. Si t'ju bjen fama, si mu kanë më më shkru, kanë më këshu, më më qitë pe kontrol, më pru një gjendje të keqe, më poshtërsu, po shkak sus, po më i duroj. Edhe që qa bojnë, bojnë meme, edhe senet e mija i qesin. Senet e veta, thoj, jo si më konë unë, jo s'ta bëj ty, jo kështu. Ta maroj gropën edhe vine të keshin në sy në sy që shtë ta bojnë. O pasha, që ca ba bre. O pasha, loj bre. O ma kanë mërzit jetën bre. A nuk dorëzona? Nuk dorëzona për sot të toka me gjenë, o vallahi, sot marrë frymë, nuk dorëzona. Se fshoj se Allahi ma ka dhonë mu jo atyne. Allahi mu ma ka dhonë jo atyne. Edhe njerëzit më dojnë. Nuk do të largohena kurrë për këtij TikTok. E di që shumica për dhja kjo, o nuk dorëzona, nuk më do. Vish, ma morë Zoti shpirtin. E atëherë, ja bëj hallall. Po s'ko me reagu mo, as në komente, do shku privat, do shtu isholla des vlo, do shtu isholla des nona, do shtu boba, do qa dush, gani mirë. O, qita Rakima ka mërzit jetën, bre, se ju s'kishit po që më bo mue. Unë ju silli juve qishtu. Po që kjo raki po myt mu shkretit. Edhe po më zani momentet këqija, po më zani... Pse s'keni shpirt, ju që si peveza shini, që si të flisht jeni, që si të paftyra shini, keni qef mi po njerëzit të kojt, keni qef mi po njerëzit të fliq, keni njerëz, ju si si burra shini, si jeni bre burra ju, ju jeni, o, a dikush, juve dheu mrena s'kom ju lon, dheu mrena s'kom ju lon. Moni në men që për thonë, dheu mrena ku për shpirtin ju që bën ju. Ju zemrën e keni të zezë, o Zot, shyqyr që Rasim Avdyli nuk ka si ju. O, ju janë zini jetë e çdo njonit me. Allahu ju dënoft.